Kapet nga shërbimet e forcës operacionale një 30 vjeqari shpallu në kërkim në kuadrë të operacionit Forest, i dyshuar si bashkëpuntor në kultivimin e 320 bimve narkotike në fshatin të revlazër. Strukturat e drejtoriz dhe vendore të policis vlorë në bashkëpunim e komisiratin e policis vlorë në vijim të kontroleve për kapin e shtetasve të shpallu në kërkim, bazuar në informacionit e siguruara në rrugë operative mbi vendodhje në një shtetasit të shpallu në kërkim për kultivim të bimve narkotike kanë intensifikuar kërkimet për kapin e ti. Si rezultat i këtyre veprimeve u bëhe mundur kapja dhe ndalimi i shtetasi të rëhët 30 vjetë zhbanu në vlorë, i cili ishte shpallur në kërkim pas i gjukata e shkallës e parju i diksionit të bërgjithë shën vlorë me vendimin e datës 2 i 2024 i ka caktuar masën e sigurisë ares në burg, për veprën penale kultivimi i bimve narkotike. Ky shtetas akuzohet se në bashkunime dy shtetas të tjerë të vënë pranga nga policia e vlorës në muajnë qërëshorë, Gjatë operacionit të koduar Forest ka kultivuar 320 bim narkotike në teritorin e fshati Trevlazër. Materialet procedurale e kaluan prokuroris për veprimet të mëtejshme.